25 euro në mujë nuk mund t'i ndihmojnë asgjë qytetarit. Veç sa përsije faqe, edhe blerje kohe, edhe do një votë. Se për ndryshe asgjë ati nuk ka ndihmë. Çka jo 25 euro, 80 cent në ditë. Nëse 80 cent në esbutin krizën, atje nuk ekziston krizë. Ama nëse ekziston krizë, qeveritarët le të tregojnë çfarë ndihmë është 80 cent në ditë. Asnjë bukë. Kështu thotë qytetari për ndihmën që qeveria ndau për kategoritë rrezikuara. 42.000 qytetarë do të marrin 3.000 denar për 4 muajt e ardhshëm, ose gjithsej 12.000 denar. Kjo ndihmë është e pamjaftueshme, thotë ekonomisti Habil Bausch. E them, jo e mjaftueshme për atë arsye se kriza do të jetë më e thellë dhe më e thellë, duke marrë parasysh parametrat ekonomik të cilët për momentit i lexojmë dhe duke i marrë parasysh raportet ndërkombëtare të cilët i shohim dhe që janë alarmuese pikërisht për vendin tonë. Në momentin, Republika e Maqedonisë së Veriut nga të gjithë vendet ballkanike është në një situatë më të pafavorshme, kështu të themi, për atë arsye se kjo kriza në zuri shumë të papërgatitur në Dyshe për një familje katërantarë është shporta konsumuese në muaj është rreth 50.000 denar. Në shtator të këti viti krahasuar me të njëjtin muaj të vitit të kaluar, inflacioni është rritur për 18.7%. Qeveria ka intervenuar me kufizimin e marzhës në disa produkte ushqimor, por duke se dhe kjo nuk jepe efekte pozitive të qytetarët.